Seria finale e ETC Superligës tashmë ka nisur. Pas fitores së Sigar Prishtinës në ndeshën e parë, Pejanët do të jenë në koqir të takimit të dytë dhe do të kërkojnë revanshën për të barazuar rezultatin e ndeshjeve dhe për t'i dhënë një dimension tjetër rivalitetit dhe luftës për titull të kampionit. Bardhkaltrit në kërkim të titullit të kampionit pas 2 vitësh, kurse Pejanët për të arritur suksesin e parë në mbrojtjen e titullit në periudhën e pas luftës. E diel, ora 19 në palestrën Karagaci do të vazhdojë festa e finales së basketbollit ton, kurse transmetimi i drejtpërdrejt do të vijë në Radio Televizionin 21.